Wat je niet zo in meer? Om naar Rostam te rennen. Van Malkan in meer? Het ben zijn met Malkoa. Ik zit vast Malkoa, dat is ook. Na bien pika met je jelly. Afu. Pasha su te bal. Pasha su te tu. Pendi nanas, sit preopuškan ljulen mat mir trinis, opir. Sies jutinde nanas mkadit, morfir. Anjeni moj! Sigurd kishim ujt me shtyk të dasë. Gru, qka je ka thonë kështu gru? Sigurd shtyhe kjo dasë. Me shtyhe dasë men, a jenë vete, krushin dhe mund të thejnë nga ula, ashtu si nuk mund të bëhën dita na, pa aq shpetori. Burra.
ta zhbukë në terën tënde, mos më prek. Njerë kam parë shqipës. Ta shpo të shohë. Nusën të. Në dorën e në besën tënde jam, trim baljalej. Në besën time? Pol, qka kese të të marrë vesh? Unë s'kem fatyrë. Unë nuk jam e jotja. Sipe, ti nuk paske ardhë nuse për mu? Ti nuk qenë nga imja? Po, unë nuk jam e jotja. Atëherë pse nuk e ke thënë ty teti? Qika vetëm vorrit mund t'ja thotë këto fjalë. Se mi vorrin tim atëherë do t'bëheshin dhe të tjerë. Atere vorit e kshefën të pjallë! E kur me e marrë vlanë të rimbali? Vlau ka ka tre vjetë që tretet në dhe, vetëm vorit ti ka të gjukë të pjallë! Po mu se nuk më qove pjallë! Pata frikë. Falë që pata frikë. Se njeri u duhet kjeqë frikë nga frikë. Bali. Ti mund bashkë me mu të shfarë të dush, se fjallë të jatë ashtë vojë. Me mua e letë mi dhuash natë në dasmës! Po, valetrimi, po. E ka marrë në përkam një shpi, një ndërë, një dasëm. Dhe nuk më ke asë një faj që po të fyrë ka qëramë, që po të prishë gëzime. Më falë, baletërin. Më falë. Ani, ti mund bashkë me mu të shfarë të dush. Gjem! O, Gjem! Qashtë mëre, Aldin! Kuajt! Po më qonë balitrini. A ti e ku e zhjodhe vetë fatin. Bali! A të vim dhe ty e burë? Po që ka nëllë, Bali? Më rap bjesh kam i shpatu dhe s'mund të mbajt aty. Pa që zhjotin ku pëshkojnë, Bali? Ska nëllë kur të ikë dhanë rinatin e parë për i gjerdekut. Mos pashkët të rullë, mos qka do të thot baba. Po njerëzit, qka të tësojnë? Ljargohu, Gjem! Hy! A të vjellun me ty! Si dhe që të ndodhë, më mirë ti jam vetë.
Kur e fjallë babës, qika ne kënë vorë. Ajo ishë në se vorëj. Mora në përkam të aspën. Ja tu në themelet e nerit para burrave. A ti zakoni jep të drejt bajt qëfar të doj me mu. O balitrimi, ndalu e mbrit këtu. Pusho nusë. Balitrimi, ka pëm qënë? Ma thuj, Bali, ma thuj një fjalë. A mos do të mlesh në pyllë të më hanë e gërsinat? E gërsinat hanë e s'lam vorë, Bali. A ka që shumë jura nova dheut sa të mos mbaja zvorë? Fol, Bali. Pusho, Nusa.
atërim! Po në në pak, o atërim! Qëfar deshte, o burë? Jam ko shkoj në dosëm i. Në një dosëm të mëllë. Në kodërgjën. Morave shë u qatë u pani. Po, u qatë u pani. A i shë aty, a? Lajmi mund për apet gjithka, o burë. Besa po. Ajo dosëm thash me vedi ashtë për mu. Për gjishtët e mi. Për lahutën time. Rallë qatë u pani në dosëm. A një ralla. Edhe pse sa diko alej nuk ka aftu, thash me vedi, do të shkoj në dasëm, do të shkoj pa më thyrë. A ty ku qohet të pani duhet jetë, edhe lahuta ime. E në mos e pas në mendi me thyrë, sa njeri u dharon, dije se sa dik alej të pret me zemër o burë. Sa dik alos njimi i dasëmorë t'i shkojnë sonde, pasha buken t'njimive do të ndzirte nga një copë zemër. Thonë se dëbirit, ja kishin zbrit hanen e ja kishin sjellë për nuse. E brisku të hanë, se o mik i knohet gjithsesi. Hajt këndov të zemrë, o burë. Amanet, o lahutar. Knoje sot për mu kangë në ago i merit. Amaneti që ufti krymë, o visnike. Po përse u do është ka kanga ati i burri, që i nejti vetëm një natë, menuse e 9 vjetërë. O, ullëtar, adin në një rrugë matë shkurët për në kodër gjelë. Në përdhe. Kujdes, o mik. Se në për të dhejë, po ka bukur shumë zaptije të dërgut pashës. Apo më këtë në shpi, Bala? Kur të mbrim? Bras pushkën dhe të shpis. Ej, del li e merë një qik në koritun. Pushon nusë, vetë zjo dhe fatin, ec. Ani, Bali Alaj, qom ku të dush, vram ku të dush, veç një për nanë e një për sotë. Kujtje e nusë? Folje, kujtje apo nuk e gojë? E Sokol Dema. Amanet Baljale. Njena një pjanan. E kjetra Sokolit. Amanet po ta letrim Baljalej. Shpërndavli! A të gjoni apo jo mëre, shpërndavli! Nën punësit e i qymetit,
duhet të kryen detyrën e tyre. Tu jemi në shpia tona, katunet tona, dhe nuk gudzën me në marrë gjakush me zërë. Ka kohë që si kini dhe në gjakë sultanit. E kuptona për jo, ti more pisa në autë. Hishu nga rruga. Kurse ju veni giftat nga femrët dhe kthehuni nga keni ardhë. Na jemi në tokën tonë, që nuk jep kokër misit pa gjakë. Kusha? Ashtuar, bura. Njërë të nduare, për të marit. Soro një përbara! Vini Arnautve, shpërdajni! Lidhe një këta pisë Arnautve! Prit nusa. Fal. Përfalu me vorin e të të vlau. O, Val. Këti vorja kam thamë njërë. Pra vraj këtu. Fut këtu vorë për t'im vlau. Thuë ke vendin këtu me trimët nusë? Mos më qëllon balë se më leshej. Bjeri zemrë, ajo e pati fajnë, ata coptojë. Qo nusë? Shko dhe kuaj. Falo, vla. Qem t'u bë miqë, po mbetëm vetëm vlasëm. Ej ti, zbrin nga kali dhe e aty në zavë.
balj. Ta dovnoj dasme. Ta mori në për kam nerin balj. A një balj. Ti kishe drejt. Ti kishe tagë të avrisje. Edhe pse ajo të hapi zemë. Ajo të thame nerë. Për të mos nejt e pa nërsh me balj. Tash balj. Prame dhe mu. Për mas shpine hejt. Hajt balj. Në avim rotull, Baljane. Më thuj, ku do të shkojmë? Ku do të më bashvorim? E, Anusa. Zotë i shpis. Oj, zotë i shpis. Hajde byrëm. A do në miqë? Mirë se keni ardhë. Ta është pove. Gru, hajde se në kanë armiqë. Një djallë me nusën, më duket se kanë armiqë. Ja, more. Zeni dhënë. Në ashtërë diqka me hangër. Nuk kem një ardhë me hangër. Ani bërbor, kalut këmej, hytë. Hajde, mirë se kem një ardhë. Ullu. Lizë. Të zbraze bërbuar. Fjalla e pushka o vrasinë nuk vlenë gjëra.
Turit në erajt pashim gjithmonë denë Mareci. Të je kam njehu nuk pot nja. Falë, mik. Në qohet e mik. Edhe unë si mik erda. Jëmë bëli Alen. I biri Sadik Alen. Së unë të umartova, po... Dasma s'kishte qenë për mu. Sepse dhe nusja s'kishte qenë për mu. Kur ju në dhe ndër kjo më priti, nuk jam fati ytë. Po fati kujt je, jam e Sokol Demës të. Atere o Demareci, unë e hypër në kajlë dhe ju asodha nusën. Se nusja është e të të biri. Ju qofë për hajër. Në Sokolin e kemi në burg. E di, Demareci, e di. Unë i mbaj në shpinë të gjithë. Po unë e solanuse në fatin e vetë. Në zemrën e vetë. Heu, kuku për dhe. Nuse pa dhanër. Nusë, falu me babën e Sokolit. O, Baltërimi. Po ti qka jesh asin si nata, moj. Hajt, luj vanit. Po ti bandi qka, moj. Fute, fute atë gjezën zjarë. Unë s'kam ko, duhet këthen. Pasha bukën, nuk je ka del nga kjo derë bashkë kështu. Po ta kishim Sokolin këtu. Ju do të kishim i gjak vlami, por... Merë, ashtë e Sokolit. Të falemderit, Denë Mareci. Ti jeni vlazën. O, Baltërimi. Ma shumë sa zjati mësole zemrën. Sa të ketë edhe një pikë qakën damartë e Demarecit. Ashti yti. Lej Sadik Alejt. Miku. Baba i nusës ka me qenë miku im për jetë. Në lypë gjakë për nusën, ka me i dalë vetë për para. Ani, letë në thrasë. Atëherë mas vdekjesime, kërkush nuk ka me pas punë me kërkën.
fal bal vla. Turanova. Po theva zemrë. Prej Bemareci.